Tensionet brenda aleancës së NATO-s mbeten të larta, ndërsa presidenti amerikan vjon kritikët ndaj aleatëve. Në një postim në Truth Social, ai deklaroi se aleanca nuk ishte aty për Shtetet e Bashkuara kur kishin nevojë dhe se në të ardhmen Shtetet e Bashkuara nuk do të jenë aty për NATO-n. Këto deklarata forcojnë qëndrimet e tij të mëparshme për një tërheqje të mundshme të Washingtonit nga aleanca. Në këtë klim pasigurie, Europa duket se po përgatitet duke përshpejtuar një plan rezerv i cili synon të rrisë rolin e saj brenda strukturave të NATO-s. Edhe pse ende nuk është zbatuar, plani po fiton terren, sidomos pas mbështetjes së Gjermanisë, një vend që tradicionalisht ka kundërshtuar qasjet më autonome në fushën e mbrojtjes. Sipas një raporti të Wall Street Journal, zyrtarët që punojnë për një NATO europian synojnë të integrojnë më shumë europianë në pozicione kyçe drejtuese dhe të forcojnë kapacitetet ushtarake të kontinentit. Ideja nuk është e re, por ka marrë vrull pas zhvillimit të fundit, përfshirë kërcënimet e presidentit amerikan ndaj Groenlandës dhe qëndrimet e tij për konfliktet ndërkombëtare. NATO është ndërtuar për dekada mbi lidershipin amerikan, nga logjistika dhe inteligjenca deri te komandat më të larta ushtarake. Për këtë arsye, zbatimi i një modeli më të pavarur kërkon kohë dhe investime të konsiderueshme.